Gjykata e Tiranës ka liruar këtë të martë Robert Kullon duke i ndryshuar masën e sigurisë nga arrest në burg në detyrim paraqitje. 35-vjeçari, birin e Atkullës, akuzohet që një nga personat dyshuar për grabitjen e një filiali banke në zonën e Ish-Bllokut në 7 gusht të këtij viti. Pas 45 ditësh në arrest në burg, gjykata nuk ka gjetur provat mjaftueshme që Kulla të jetë një nga autorët e dyshuar. Robert Kullas bashkë me Roland Litjen dhe Alan Babametën u prangosën nga policia si dyshuar për vjedhjen e bankës me anë të hapjes së një tuneli në bodrumin e pallatit, nga ku u mor kasaforta me para. Të tre dyshuarit kanë mohuar akuzat, ndërsa ndaj Litjes dhe Babametës është vendosur masa e sigurisë burg pa afat.